Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, mirë se erdhët se në Pagjurm këtu në ekranin e Report TV. Do të jemi së bashku rreth 60 minuta në transmetim live për të përcjell historinë që kemi përgatitur për mesditën e sotme. Dhe mesditën e sotme do të flasim për historinë e një 60 vjeçari nga Dibra, dashur miq, ai quhet Fatmir Suli dhe prej datës 30 korrik këtë vitit të kaluar ka humbur zhollë kontakti pikërisht me dy fëmijët e tij. Fatmir Suli ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë dua ta përshëndes. Përshëndetje zoti Suli dhe mirë se erdhe. Sa po lat qelin e burgut, nuk arritë do të gjenit nënën e dy fëmijëve së bashku me fëmijët. Do marrë thesh gjithë historinë me zidin e sotme në sullin e mësorit Pagjur me shpresën që mund të ndiqemi nga nëna e fëmijëve për të dhënë një sinjal dhe një mesazh për ju për të dëgjuar zërin e dy fëmijëve. Por më lejo të prezantoj edhe raste të cilat ne do të paraqesim mesditën e sotme. Do të flasim për Edi Legvukaj, dashur miq, 43 vjeçarin nga Velipoja e Shkodrës, që humbi kontaktet me familjen 25 shtator të vitit 2005, përpara 18 viteve në Belgjik. Pikërisht kam mbritur një informacion për Edi Legvukaj vetëm përpara disa ditëve. Ne prezantuam si histori dhe kam mbritur një informacion i rëndësishëm për Edi Legvukaj që unë do e ndaj mesditën e sotme. Nga pasaporta Edi Legvukaj ne sot sillim në fokus histori në Andi Lekaj, 43 vjeçari që jetonte i vetëm në qytetin e Shkodrës pas largimit nga ky jetë të nënës dhe babait. Do të jemi pas pak në një lidhje live me Shkodrën, shmotra e tij Majlinda, duke më pritur në këto momente, por ditën e sotme do të sjellim edhe një tjetër histori të riun nga Kuksi, 26 vjeçari Meladin Adili, dashur miq, i cili shtatorin e vitit kaluar humbi kontaktet me familjen e tij, ai u nis drejt Bjeshkëve të Sharrit në anën e Kosovës për të mbledhur boronica dhe nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e Meladin Adilit. Por fillimisht, unë dua të prezantoj historinë e Fatmir Sulit, 60 vjeçari nga Dibra, dashur miq, i cili ka ardhur në këtë studio për të kërkuar fatin e dy djemve të tij, ku kanë përfunduar, ku janë strehuar me nënën e tyre. Ai do rrëfej pas pak historinë e trisht të jetës së tij, një histori që nis nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, aty ku jetoi për vite të tëra, por pas divorcit ai vendosi të lërë Amerikën, të vinë në Shqipëri. E pati të vështirë të 21 jetë të re, e nisi, për sot e ka humbur dhe ka ngelur i vetëm. Ndjeki materialin, kronikën që ka përgatitur kolegja Xhila Durishti dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e tij. Divorci me gruan pas 30 viteve martesë në Amerikë e detyroi Fatmir Sulin të rikthehej në vendlindjen e tij në Dibër, ku jeta nuk do të ishte dhe aq e lehtë. Edhe pse i ri në mosh, kishte frikë ta niste nga e para, të krijonte një tjetër familje. I vetëm ditët po bëheshin më të zymta, i vetëm të afërm dhe miq po i largoheshin nga jeta, vitet po iknin, dhe Fatmir Suli e ndjente më shumë vetmin. Ishte viti 2009 dhe mbushi plot 46 vjeç. Në këtë vit, Fatmir i njohu 27 vjeçaren Alida Bushin dhe dashuria e tyre u korrëzua në familjen e munguar të Dibranit. Çifti nisi bashkëtesën dhe sollën në jetë dy djem, Ridianin dhe pas 6 viteve Leon. Të lumtur për gjithçka që kishin krijuar, vendosën të largohen nga Tirana drejt Gjermanisë, pa e ditur se aty do të shkatërrohej gjithçka, do të humbiste dashuria dhe ndarja do të ishte shumë e afërt. Emigrimi i Alidës drejt një shteti të Bashkimit Evropian e ndryshoi, ku kërkesat ndaj bashkëshortit ishin të çuditshme, pa dijenin e babait të fëmijëve. Ajo celebrohet me një shtetas amerikan me qëllim përfitim dokumentash. Ishte viti 2015, kur erdhi në jetë dhe Leo, djali i dytë, ku automatikisht mori atësinë e shtetasit të huaj, i shqetësuar për veprimet e bashkëshortes, i kërkon kësaj të fundit të kthehej në Tiranë. Kthimi në atë dhe nuk e mbante nënën e fëmijëve, e cila lë dy të vegjlit me babain dhe vetë vendos të dali jashtë për punë. Kontaktit i mbante me djemt dhe tregonte se jetonte mes Italisë dhe Zvicrës. Fatmiri 59 vjeçar, kujdesi i vetëm për fëmijët derisa në vitin 2022, nëna vjen duke denoncuar në polici babain dhe merr fëmijët dhe largohet. Fatmir Suli përfundon pas hekurave me akuzën dhunë në familje. Ka pak kohë që ka fituar lirin, por i lirë pa fëmijët e tij, ai e quan sërish burg. Kjo është historia e Fatmir Suli, teksa po e dëgjonte gjithë materialin që kolegja Xhila Durishti u preke, Fatmir. Kjo është jeta juaj.
Po, unë kur o njoha më të Alidin, i thash që unë jam më mos se ti jam 19 vjeç më madh. Pra kishit një diferencë moshe prej 19 viteve. Dhe i thash, ja të regova këtë historinë që jam kështë ndodhë. Edhe kjo kujtonë se unë jam më kua me leta në Amerikë. Unë i thash jo, mos maj mend për Amerikën. Jetën e dhe ndërtëm të në Shqipëri. Ti nuk dohe të ktheheshe më në Shtetë Bashkuat Amerikës? Jo, nuk dohe të ktheheshe dhe i thash që jetën e dhe vazhdojmë këtu. Unë jam i fuqishëm, do edhe po të kryon familje, ne do t'i përballim jetës, që t'i rrisim familjen tonë ta. Dhe kjo ti mendon se ajo u lidh me ty se gjithë ka dyshuar se ti kishe letra amerikane? Jo, ajo e morë vesh, e morë vesh, i thash gjitha, i thash gjitha. Unë kësha një hyje në Shëvasi, dhe kam do tokë për 7500 njëshin kur, që kur ato në brejde, që kur ato shqivikatë si kam marrë, ta. E kuftoj. Po është me ishë grunë e parë, me kelemet e parë. Dhe po të thoshtë gjithë monë që ma jepë mu tokën, ma jepë mu a shpinë. Unë i këtheja përgjishë në shpia, është e ishë gruës, a dhejmja. Kur vdes, pjesën time mund ta marrësh ti, po ka ishë kamonë. Po ashtu edhe tokën. Toka ishte i përkeste ishë gruës, ditë mjive edhe mu. Po, e qartë. Da një pjesa ime, që kësha një dylimë 250 metra, kjo do shkonde të mjive që kisha ta një rota. E kupte, nga martesa e dytë? Po, nga martesa e dytë. Do shkonde aty e të mjive, po jo që... Kjo e do dhe gjithë pjesën, tokën, edhe shpinë që kam një hyrje në salam, e do të për vete. Edhe unë duke ja bëjt qarë që kjo nuk ta kontja. Pra, ti këmë tërgonë që në fillimet e njohjes, të lidhjes tuaj, kër e muri vesh për këto pasuri që ju kishit, duke si kur kjo lidhje... Jo, se muri vesh, atërë... Duke që kishte interesa për pasurin? Jo, unë e mua në makinë, isha në Dibër, kësha nënën në Dibër. Si u njohë e pikrishtë në Alidën? Isha në Dibër, dhe erda këte për Tiranë. Po? Ati më delë për para bashkë me vlajnë e vetë, të komuna është Dibrës, e Kastriotit, e ma bë me dorë kjo, Alida, për Tiranë. E unë dalova i morë. E shalë, kështu je një horë? Po, kështu e një horë. Ka thjesht, ka bërë një autostop, ka kërkuar që ta meri në makinë drejtë Tiranës. Dhe unë isha në gjenjët e ekonomike shumë, go gjatë mire, po, se isha këtë nga Amerika dhe kisha ato gjëtë mjetë më që kësha përnuat, dhe nuk u mua lekë, që se dreta, për që e mua makinë. Ato e qëvitët se do vinë me lekë shumë, i thashtë nuk kem taksi dhe nuk jam një që... Nuk i mori lekë bilete, e kuptoj. Po, nuk punoj për taksigjia, së për ashtu... Kishe rrugën dhe i more. Po, që kam rrugën. Po? Këtu pasa unë i dhashtë i numër telefonet i djalit vlajt vetë, se deshë shefli si djaliri, me që kësha makinon, të mësoj e makinë. Ja dhashtë numën tim, edhe fituam këshu... Të flisnit, me një vitit. Unë shkoja atje, kjo me të telefonë më shërëzë të familjes, e më thyrë dhe mu. Unë të shkoja bajës, nuk kam asë e gjopë me tjera. Sa vjetë ishë në atë ko? Unë isha 20 kësorë. 26, besoj. 26? 25, 26. Jo, si kësha, 24 si kësha më qërë. 24, ndërsa Alida sa ishte? 59, ple. Alida 27 vjeqe. 27 vjeqe në atë ko. Po, e cila po të telefonote dhe po kërkote që të njëshit? Po, unë i thashë nuk ke ti mosh për një mua. Unë thishtë kam bërë, kam ma makinë, si fshataja që i e... Në më thonë, kemi afrë fshatit. E qartë, edhe që një lidi misore, kushra ime ishte kunata me motën e kësaja. E qartë. Edhe nëse, lam për jo, më bërë një ditë telefon, thotë... Unë, historie e kësa e thotë, unë të duha për burë. I themë, daje së unë, o daje, daje e këshëm fshatë. O daje, thashë, filanja, baza, gosë filanja, thashë, më ka bo një këshëkëshu. Thashë, po më vjenë turpë, se shumë e madhe, jemë shumë e madhe unë, nga asaj. Thotë, ku si vjenë turpë asaj, nga dhe të vjenë turpë të jatë. E kuptoj. Daje. Ti vjenë turpë asaj që është merë një moshë madhe, ti merë të re, këpëta. Mërë dhe që dishe pra, si që e kjo lidhje. E lanë për jo, këto jo në një vend të mirë, si së thonë këto, kanë vend si tip që falen atje, ndezi qyria gjë, në bashkët të tyre. Edhe lanë për jo, kur kjo duke fletë gjumë, i delë
babgjishi thon me mjekër. I deli edhe kokën prej kësaj, edhe i limon kokën, i thot ka ard fati, merre. Kjo e shpidon qanësh, me i madhe, me i madhe. Edhe i del gjumi, i thot familie, qa pate më, pse qabe? Jo, asgjë, thot, më gjithë, thot, qoj një fjallat tja, thot, se ka dhon urdhër babgjishi që i kemi thunë në bashkët tonë, që merre, se është fati jotë. Edhe kështu ka qenë, e çudi se si stregonte, po si stregonte. E ke patur të vështirë në fillim lidhje? Jo, se patëm vështirë, pra është jo, shumë lehtë. Jo, për shkak të moshës. Do unë që mos ta bëja këtë lidhje. E qartë. Edhe sepse për shkak të moshës. E qartë. Por ju u lidhët edhe familja po, edhe familja që dakord. Tani u kam punuar 3 muaj me pasaportën. Ka qenë viti 2009 kur u bashkuat bashkë, nisët bashkëtesën bashk. Jo, më herët. Më herët. 2007. 2007, po. Edhe unë fakt punoj 3 muaj se s'kam punuar në Shqipëri me pasaportën greqi. E 3 muaj vija rria mja 15 ditë, 3 muaj shkoja në kam. A ku në spoli që mundësoja familjen, e këpëta? Ti i pja sa me jetë mirë familjes. Si ishte? Me lek. Si ishte bashkëtesa në fillim me Ali? Po le, kemi qenë, ashtë lumtur, si që pe foton. Një foto që e kam dëgjuar tjetër, veç veç aty. Po, regjia po na ndihmon me foto, me albumin që na ka sjellë. Isha shumë i dashur, kemi ne 4 vjet në gjë. Ja. Shikoj se kemi qenë bashkë me ta. Shiqo, nga gjaketa sa e bën 300 sa herë ta dishi. Ai gjaketa. Do të thotë që e ke mbajtur mirë. Po, që e kam mbajtur mirë. E kam blerë kët me lekë ndonjë në Gjermani. Ja, dhe ai më është 400 euro ajo gjaketë që kam mbajtur. Po, pa kërcika se veshit. Jo, fal, që nuk mundoj edhe nuk e nuk i mungon asgjë. Nuk i mungon asgjë. Jetoni shumë mirë. Po, arbitë. Edhe këtu në Tiranë. Por ndalemi këtu. Vitet e para të bashkëtesës ju keni jetuar shumë mirë, paraja s'u ka munguar, ti ke punuar gjithmonë. Ke bërë të mirë për familjen. S'ke pas problem ndaj. U vendosët ku jetoni të bashkë? Por erdhëm në Tiranë re këtu. Në Tiranë këtu, në Tiranë re. Ne të çakon astir. E qartë, në zona ndryshme të Tiranës. Bravo. Edhe u përqendrua te një shparukere. Shparukere. Shparukere në profesion Alida po. Edhe faktikisht unë nuk duhet me hap parukerinë e saj se nga thënat e njerëzve, se unë kisha ikë shpejt nga Shqipëria nga 90-ta. Kisha bërë një nga thënat e njerëzve e parokjere të shkasën. Kupton, nga thënat e njerëzve. Edhe unë nuk duhej me hap parokjerin. Kisha më kusim me hap, duhej me hap. Nuk të pëlqente që gruaja të punonte në këto ambiente. Ose të rritej ke shtëpia më të shikon të kalamajt. E qartë. Doja unë. Nuk doja që ajo të kishte ndaj rrug tjetër, domethënë që të shkasë, të rëshqiste. E kishe gjithmonë këtë frikë? Jo, ajo, doja vetë ta bëja. Doja që ai s'kishte bërë ose më hapa punë. Jo, e kuptoj, por gjithsesi, okay, nuk janë ndaluar dot të drejtën e punës. Por për shkak se ajo ishte shumë herë më erë se ti në moshë sa eri kishe frikën se mund të tradhtonte. Mund të tradhtonte, po. E kishe këtë frikë. Po. Por ja hapi parukerin. Tani, no, unë si hapa parukerin, i hapi një gjagjaj vetë. Qërë cika, ajo e hapi parukerin. Po, hapi edhe kjo e mate parukerin 2-3 mujë, e ndrote. E ndrote venin parukeris. Nuk rritë ma të venë. Ka hapë 6 parukeri për asë 2 vjetë. 6 dishane për 2 vjetë. Edhe ikë të elitë dhe papaguar dritat e ujtë. Në një vend në astim ka ikë papaguar dritat e ujtë. Po pse i bënte të gjitha këto? Nuk ishte punë, çfarë? Shoqëri e keqe. Shoqëri e keqe. Pra, në momentin që ajo nisi të punonte, po, të hapte parukerinë e saj, të punonte, ajo njohu njerëz që ndikuan në jetën e saj, po më tregon. Unë asë që s'ja kam pa një lekë asaj që t'ja kishof hajë në lekëve parukerisë, asë njerë. Asë edhe njerë. Por ju sot një jetë djalin, u bot për herë të parë prindër. Po. Djali i madh ka lindur këtu në Tiranë. Po, në Tiranë, po, bravo. Në kryeqytet. Po e shikoj që gjërat po ndryshonin në familjen tuaj, pra nuk ishte ajo po, Ali që kishe njohur në fillim. Unë nuk e kam parë këtë kanë mbështrim. Po? Që po ndryshojnë gjërat. Në këshim dashuri, ka shi kësa e mua, këshim dashuri pa pame. Me njëri tjetëri? Po, shumë dashur pa pamë, ajo më priste mua me çatë mua. Kur veja unë Tiranë hapëshin në ndryshën sit. Se edhe punoj, edhe unë jam nuk e mas pjagji as alkohol, as duhon. Pse vendosot të largoheshit nga Shqipëria dhe pse vendosot të largoheshit nga Tirana dhe të shkonit drejt Gjermanisë? Kush vendosi? Ju, pse vendosot? Okej. Okay. Ne shkuam në Suedi. Në Suedi fillimisht. Po, shkuam për herë pas Suedi, ja, urdhë pak fotografia. Po. Shkuam për herë pas Suedi. Edhe kërkum azil, që bënim letër. E kuptoj, si çdo shqiptar që unë pak jam me azil, unë jam me azil politik në Greqi, e kam fituar. E jam po. Politik në Greqi. Edhe në Amerikë kam shkuar me azil politik atë ku shkova. E kuptoj. Në dishi. Edhe atje më dolën më shëtë gjisa, më doli azili që e kam në Greqi. Sodia. Po.
Më thot mua shko se e ke azil në Greqi dhe është në Evropë merr në Greqi letra. Po, s'është një tajgjë. Jo këtu thot. Po. Në 18 muaj. Patëm lënë djalin e madh, patëm lënë në babai kësaj. Në Shqipëri. Po, Shqipëri. Edhe më thot një diçka zemër që ato japën pasulë mëngjes, drek, darkë djalit, e bën djalin shkum, djalin e madh. Plus e shoh edhe një shesarë e shoh pa muaj, babai kësaj. E shoh shesarë. Çi bide ushqime për djalin. Çi bide diçka djalit. Ai bide paketa për veta, edhe djali, e adhe djali u bo, kështu. Nese më kuherë dhe unë e hodha shantë në matanë, u hodha nga djali, që ishe bo djali nuk është shikoj fityrin, djali të madhë. Edhe nuk është se urzura me ta, nuk urzura, po ati ishe mendje që ai ka hangë parë për veta. Si ka nuk është kujdesë për nipi. Po, njerë mund që a dilte në telefon, e bëtim bedi i Hamburgë 500 lekshë, satë në të regonë të ne që, ja, kupta? Ja që ka bon, ja këtë ja. Djali të madhë, po. Ju erdhët në Shqipëri, e latë su edinë, në Shqipëri dhe more djali. Dhe më drohe që e la me zinë, erdhë në Shqipëri. Nga Shqipëria, ndajtëm 3 muaj, mura dhe motën e kësajon, të madhë, sepse e urrën dhe burri vetë, motën e kësaj, rrinë të 9 ditë e rrën dhe burri vetë, i dhëmë kësaja, që mi dasim. Po si këta motën të në e dinë gjoma një se fukara, ma s'ka kush ka ma. Edhe e bom në kjo, pas dasim, se thirëm, shiti lope gomara, e pulla, më thata, shka jo, motra, thash, lek tja dhe vehe unë, dhe që për Gjermani. Shku më Gjermani e gjithë, kërkuj azil në tyra për dibit ajo, bëja 5-6 mija euro i kurse, edhe i ka bërë shpirë në batore. Por në dalemi të familja jota, po, sa jo na intereson. Tani, po. Ju shkuat në Gjermani dhe po, këtu zhvillojnë të gjitha ngjarjet, në shtetin Gjerman. Ti vendosë që sërish të largosh nga Shqipëria, së bashku me bashkëtusën tënde dhe me djalin, që djali ishte i vogël në atë kohë. U vendosët në Gjermani, si vazhdoj jeta juaj në Gjermani? O, Gjermani jeta jonë që unë punova të cako për këthysë në Gjermani, se dhe anglishtën, po, me shqiptarë. Po? Edhe jeta jonë që ashtë mirë atje dhe mund të këshim fitu edhe letrat. Mund të këshim fitu edhe letrat. E qartë, e kuftoj. Por kjo nuk bërë jasë për parim që unë i thosha shko në shkollë. Mësoj gjuhën, se po të mësoj gjuhën, ata kanë interes, se ti i e re, ishte dhe e re për të të moshë. Po? Mësoj gjuhën, fitosh letrat. Mu më interesot të bile më shumë kjo, me kalamaj se sa vetën. Se mu më bashketuaj me ta, nuk ishe se ishe më shumë. E qarë, nuk shë për një celebrime. Po, s'ka po celebrim. Dhe ti të interesonte dhe që të fiton të letrat e ti, të fiton së bashku me fëmijat. Me thënë drejten kjo, unë e trajtoja, si të thëmë si vajës më shumë se sa si gruva, se mbite keshë. Se kështë jetu o keshë, më thonë ishë një familje e varfër në ku ishe vajzë, e këpëta? Nuk e kështë gjitha si që kësha jetu o në Amerike gjitha ne. Edhe, si thëmë drejtën kjo, e mlodhëm ca lekë në Gjermani, i kursim ato, kursim e to që në e pëshin, edhe më Shqipëri, jo riparuam palatë, i hyrë që kemi na. Jo, po ndalemi pak në Gjermani, sepse në Gjermani, grua juaj, gruaja, bashkëtusja juaj, pa dinin tuaj, lidh celebrimet me një shtetas të huaj Amerikanë. Jo, ato ka punë në Shqipëri. Por, se ka bëtje. Qëfar ka ndodhë? Ma të rëgo këtë episod. Djali se këtu vjen shkatërimi okay, kompleti i familjes. Vogel, djali vogël, ajo ja ka dhënë ti Amerikanës. Atë voglin. Si ja ka dhënë? Ja ka rrisur në mëtë atje, në spital. Në Gjermani. Po përpara se t'ja jepte atësin e shtetas Amerikana, e ka bërë celebrimeta me jo, të. Për pare ka dhënë djali, pas e ka bërë celebrim. Si ka ndodhur? Si e mësua ty këtë histori që ti gruan, pavarësisht se nuk kishte bërë celebrim, ti e trajtoje si nënën e fëmijëve, ajo kishte bërë celebrimin një shtetas të huaj. Po, si e mësove këtë ngjarje? Se kjo është e rëndë, besoj kur ti e mësua. E si e mësova? Unë e mësova se e pash një unë ujë këtu. Çfarë ndodhi? Pash amerikanin këtu. Si kishte njohur ajo të shtetas amerikan? Po më jo djali babai i djalit. Djali i dyt nuk është djali juaj? A është imi, ama ajo e ka edhe atje. A i figuron në letrat e shtetas amerikan, ka atësin e shtetas të amerikan. Tani, ki nuk ka qënë, e ka pas njohu në Amerikë këtë burin, këpëta, kjo e ka pas taku disa herë. E ke njohur ti? Po, e ka pas njohu në të... Pra kjo ka qënë imi ku juaj? Po, si se më e mirë, si ishe pianes, po unë e një që me hanë që fisa anglisë, hanë që di anglisë, a e fisa anglisë. Pra, duat të them që Alida e ka njohur shtetasën amerikan në përmjet jush, po, se ju e keni njohur i parë, ju e po, keni prezentuar, po? Edhe kjo, e ka dhonë djalit, ka shko ke spitali, e ka dhonë djalin atia.
Po si ja ka dhënë, sepse duhen di di jo, disa atje vetra. Jo, në Texas, në Düsseldorf ishte ligji që... Se djali ka lindu në Gjermani? Po, në Düsseldorf ishte ligji që një tret mund t'ja pështë, kush do mund t'ja ipte asin këtia, mis, një mi që le atje. Po ti, ishe babaj biologik, se je babaj ti, ti pretendon që je babaj. Pa. Isha aty në Gjermani. Aja mu më tha, e, është djali e mërë tënë dhe ajo është kri familia dhe unë nuk interesohë më asë qyshë e tekrë, pëta, sa e me të qifikata këtu, e me të gjithë gjithë këtu. Por si e zbulove ti të gjithën që djali nuk ishte në trungun, nuk ishte atësin tënde dhe... A, kjo shkën ambasat, morë pashaportën e djalit. Ishe shku, qëne djali, është djali shtetës e majkan, ha? Po, tha, nga ka morë shtetës e majkan djali. Po, unë e kam nësu filani, tha, se për morë shtetës e majkan e djali. Qa ke bëthëshën? Qa ke bëthëshën? Po, tha. Pra e ta pohoj. E që ti bësh? Këtë o zbërë, gjami e ke risota që ti bërë, nuk e dojë që këtë shkuj asë më burë, asë kërkun. Se realitet e akoma doja, për i thash, djali do të bëjmë diçka, ta kalëm në mërtim djali, se do djali në mërë diku tjetër. Nuk më intereson pashaportat, nuk më intereson letrat. Djali diku dhe thotë, do më thotë mu, pse o babi e ke lënë këta, që të vazhdoj kjo dhe këto. Ta? Djali edhe sot figuron me atë si në shtetës amerikan? Po, tani unë vazhdova të i kërku kërkesa sa kësaj pse ka bo. Pse ka bo, po. Edhe kjo tani, unë ku edhe për Greqie, unë damë, kishëm një javë që ishëm ndarë. Unë kemë sot më unë, ti mërë djali në mathë, ti mërë djali në mathë, unë të voglin edhe i mindarë. Me kash, unë damë me marveshje. E qartë. Okay. Mo djali masë unë iku dhe sukës, sukës dusit. Shko të gjë një shpi në sukës. A kjo në ndishtë me telefon, se ku ishim. Po? Mosrini sukës, pa hajni këshpia, kjo. Unë sera këshpia, vendosa të tiki njëre mirë, për shpia. Mo djali masë, me thonë drejten i ka ngrëqi malit, me djali. I ka ngrëqi malit. Edhe djali në kam? Po, edhe djali me kam. Sa vjetë që shpia? Kemi hasë një orë, s'kemi hasë ma. E qartë. Djali i vogël, 12 vjeç mos gaboj. Ishte 14 vjeç djali. Ishte 14 vjeç. Dhe sa sot sa është djali? Ë? Djali i madh sot sa është? I kam hasë për 15 tani. Për 15. Ka ndodhur vjet kjo gjallë. Mars, po, mars po vjet ishte. E qartë. Shkum në Greqi, kishte nevojë greku edhe për mushë e këtij, se kjo është sa un top tani. Një madhi, nuk është kjo është. Kjo është herët, kjo foto, është shumë herët. E qartë, po. Edhe kishte nevojë edhe për këto, nuk dëshëm e fund, po më dëshëm më ta kem afër. Edhe më kërkon një grek, po puna rrallin pjeshkë se ishte puna shumë e kullajt me bë, kupta. E u morëm bashkë me ta, punu. Djalin e vogël e le me këta. Me Alidën. Po. Edhe kjo na mbulon djalin me çarçaf të vogli. Po. Edhe na shon foto thot që djali ma ka shtyp makina. Ja këta. Na shon foto djali na ka shtyp makina. Na rre. Kjo është e rëndë. Po. Edhe kush ki që shikon tjetri i madhi, fillon e shkon di pika dhe këto. Unë e shok, që ke më djal, po më baba e kam rrit ato, se ato kështë di krevat, po ato flinë një krevat, qafin qafin një e tjetën. Kjo nuk është normali një nënë përpër një gjithë të tjilë? Thot unë, thot kjo, ki, du shë shqipërisat. Ta një kalimin që ta kaloja në këti edhe unë kësha frikë. Oke, okay. I thash taksis, taksi, në lo këtu, taksis në apë. Erdhët në Shqipëri, pak rëndësika. Erdhët në Shqipëri, po. Po? Shkëm ke me zina hapi dhe në hapi dherë, shkëm në ke shpia, direktu ke djali. Shumë djali, po fit e gjumë si shelek. Ishe djali për smaj, asë se krepek makinë, asë gjë në kështë gjenjerë. Më thotë motra ime, thotë, i ikë vla se të ka bo planifikimi që të fusë në burkë. Ka bo planifikimi ajo, thotë që të fusë në burkë, i ikë të mu. Po jo, me se besoj e kur, kështë më betë, se besoj e kur. Por ti u riktheve në familje, por marrëdhëniet i kishit shkëputur me njëri tjetrin. Po, po. Dua të bëj një pyetje. Jo, tani më qenë tha, o, si shem dar, si shem zan, nuk shem zan. Jo, po. Ai tha hajni vetë në shtëpi. Por dua të bëj një pyetje, lidhja me shtetas amerikan, por shtetas amerikan e kishte pranuar që për hir për çfarë interesi kishte ai që ti bënte letrat gruas tënde kundrejt parave. Kundrejt parave. Pra ajo e kishte paguar me para për të fituar letrat amerikane. Po. Por ndalemi këtu, ti erdhe nga Greqia me djalin e madh, çfarë ndodhi? Ai njoftoi policin? Jo, jo më të pamend. Edhe familja kësaj ka ditë se kjo do bëj diçka të tillë. Se kjo pa shkuar në Gjermani, atë në Zvicër, gjasme për një bebesir me nejt. Bebesir me marrë një fëmijë. Edhe është dashur me dikat tjetër, dikat rregullu punë vetë. Kjo atje, kupton?
I ka rregullu punë dhe vetë atje që iku. E qartë. Ska ik pa dini, e ka dini vend se kur shkoj, kupton? Ajo vjen dhe i thot dikush, i thot ka marr diçka me qira nga 150 që kishme, ka marr 250, më premtove se ikshim muhabetit, i tha tjetit në telefon. Unë isha aty prezenc. I thash muhabeti ke pas tamam, thash. Edhe kjo tha, o, ke ti qo 800.000 lek, i tha, a, edhe shkoj mua se një në mori lek jo. Unë shkoj mrapa me delin madhë, pagohu e se një $20, 20 euro, i thash, ma je pëmën kush, kush e ka dërgu lek filanë, se kapta? Po? E ma dhaj, mua si një eme. Edhe shkoj, thash, kush është ki? Është djali shoqësi, me tha. Një ko që si shte djali shoqësi, ishte gjashtu e kësaja, kapta? Pra ti e zbulove të rati në fund, po, që ajo... Po, ja zbulove dhe qumën lek, të kapta? Ose një bërë për më Shqipërisa, këtu ishte. Nga vite njëri atje, ke kafe që pinim, me një vasë të dikë ishte vasë të tash, sa e që ishte e atje, dhe e atje, për i rritë pak lakë, këta. Edhe, ku i ku kjo, a i burë së dukë më atje. A i burë së dukë më atje. Po pëse ju përfunduat në burë? Sepse, okej, okay, ju, tani, sot, ju bashketua po, sot një dy fëmi, ajo nuk të dashuron të mazuri një tjetër, që fa ndodhi? Da tani, po? Da, da tani. Unë i mora bërë pleshkat gati. I mora kush blove të rathin, i dhe fund besoj, që nështë të këtheshem. Jo, bërë pleshkat gati, e dhe i kjetë, nëse më gjesë. Këtë dikush i tha, futet që se, po se më futet më mërë, ajo smetë do të letat dhe ku ka shkua. Po. E këpëta? Futet mërë se tiku. E këpëta, se u lidhë këmë telefona. Edhe unë gjumë, shëra gjumë. Kësha pinja edhe ajo, po ashtu, edhe e kësha pinja di birra. Në mu, që aje se vetë birën të rujnë aje, në gojnë aje. Edhe më zuhë gjumë, nga lodhe që kësha më zuhë gjumë. Kjo kështë e ikë, me karamajt ka dalë për jashta, të ullurit në orë 11 nasë, me karamajt. Edhe, vjetë policia e asaja, më të këtë më këtë dira. O, Fatmir, hapë dira policë. Qështë le ju policë të të që ka ndodhë? Filania tha ka dënësuhë që ti e ka rraurë. Ku është Allah, unë është ajo është dhoma tjetër fëmijëve. Dera një, jo atje, rrak, duhet policinë në dhomë. Bërë 7 muaj 20 ditë për këta, pse? Vesh për ti ku kjo, për të marrë letra aty ku ka shkuar. Erdi, tani të tërgojdi që këtë burgut? Po. Jo. Po. Erdi avokati, më mbilë hetime shumë vonë, që hetime s'kam basi e lojetimi këto. S'kam pas këtë kapin asat të dhe unë burg, s'kam mojë intervjist një i hiqfaje se ku qështë dek. Që më basi lojëtimi dhe bullë. Nga momenti që ti u arrestove nga policia, nga i momenti fëmijët nuk i ke parë më? Jo, fëmijët kjo i mori dhe djallë një mathja pata morë, ja pata dhonë dokumentit, se kjo kishtë një motën në Malzi, që punon dhe atë më bashkë në burë. I dhe prokurën që ditë e jashtë, të kuptoj? Në Malzi, po jo që të mikë të djallë, të mikë të ku ka shkuaj. I ka marë dy fëmijët dhe ku ndodhet sot? Po, stregon. Nuk të regon? Ja. Ke pasur kontaktet i me Alidën kohët e fundit? Po, kam pas. Qëfar i ke kërkuar? Se ti dole nga burgu dhe i në këtë të fëmive? I kam kërkuar vetëm unë të flasë me pitë. Ishte koha që unë dësha të liruaj këse djalit, gëzua 14 vjeçari. Po? Edhe kjo nuk do me fol djalit, tha. Me thanë që djalit, tha, kësaja, para se ti kjo unë, mami ti, tha, i rrëthumë shëqerit keqe. Ska fa e babi, babi po shkone punon, bje lek në shpi, çdo gjë është në rregull me ne, ti ke ajo që i e fajtore, ka shi babit. I tha djali. Fatmir, djali sot i madh është 15 vjeç. 14 ka mosh 15. 14 për 15 vjeç. Po. Ti mendon se e pengon nëna të flasim me ty? Po, patjetër. Patjetër se kjo kujton ndaj se mos e them unë sekretet që diun djalit, e kupton? Që ja largoj djalin. Kjo kujton. Tratin dhe gjërat që ajo ka bërë ndaj te, ajo ka frikë që po, se mos i tregoj djalit më shumë, më shumë. A e di shumë për... A e di shumë se që ka bëjë mba vetë. Po së tregon. Di shumë. Po së tregoj dhe djalit. Edhe kjo tani e ka bëjë djalin për vete, e ka bëjë kundra me dhe djalin. E djalit zdo të... Më i të shumë, që apo e jetë më bëjë, që po të rojë dhe linjën. Që am të bëjë, të shumë, po të rojë dhe linjën, se të kam bëjë kokën. Jo, zdo, rënimi, zdo, këtë, zdo. Pra ti sot duke kontakte asme fëmijet, edhe djali math nuk do që të flasim e ju. Dersa djali në vogël nuk e mundur do t'i... A i vogël shpeti, shkati ki është angel. Ki vogël është njëri me inteligent që... Nuk e si këmë qënë kompjuter ka kokëna, e i ka kretë djeta pa mësë o farë. Ki vogël. E qarë. E madhe vetëm e thika në dorë ka pas netë këto. Unë më vjen kesh për këto që po më tërgonë me zditën e sot me Fatmir, por unë jam e sigur që
Zonja Alida, së bashku me dy fëmijët e saj dhe djali jot i madh, që është për 14 për 15 vjeç. Edhe pse nuk mund të ndodhen brenda territorit të Shqipërisë, sepse ata janë larguar dhe nga sistemi TIMS është verifikuar që kanë dalë nga Shqipëria, do është ta mund t'in vendosur në Zvicër apo në një tjetër vend, pa rëndësi kja ka, unë jam e sigurt që ata do e ndjekin këtë emision. Dikush do t'i njoftoj dhe do e shikojnë. Unë dua që mes ditën e sot me ti të përcjellësh një mesazh për nënën e dy fëmijëve dhe më pas për dy fëmijët. Tregove live gjithë historinë dhe ka ardhur të kërkosh ata sepse të mungojnë. Janë dy fëmijët e tu. Çfarë i thosh Alidës? Po unë i thosh Alidës që i kam thënë, po ai më nervikos mua dhe unë dhe nervikosën disa herë, kupton, më bëj ca gjëra, më thon, ju të pëlqishme se nga nerva, nga burri që bëra. Se zda bëja burgun, kapton, se si isha për burgun, kapton. I kam kërkuar gjukes shenja dhune, pra ta, pse po dënohëm, përse dënohëm. Kur jam bilet ime, më ka thonë dhune psikologjike. Ka e bëra psikologjike më saj. Jo të fizike, por psikologjike, kuptoj. Po, më thanë për dhune psikologjike. Erdhë avokati pa OPG-n, bilet ime, kapton. Edhe më dha emrin e OPG-s. Gjasme, si ku bon. E kuptoj, ti kërko pa fajsim për gjitha to muaj që qëndrove izoluar. Dako, tani, unë s'kisha edhe ku lezua akuza, u lezua edhe unë fizike. E kundërta? Po, e kundërta. Unë bilet ime për ndryshe, e kundërta u dënova unë. Avokati e mbili gojë. I thash o ty, po ku është mu bilet ime për edhe unë ti psikologjike? E kuptoj, e kuptoj, ti kërkon pa fajsin e gjithçka që ke bërë. Se është, nuk është bërë si lojtimi, okej? O për gjëja, o për se gjëso e ka mbushat e faqet, bëmbej se unë kam vrata. Por, qëfar të i thoshe në nësë dy fëmive nga kjo trasmetim? Unë të thëmë nësë dy fëmive që nuk e bërë mje që më kelamu, se kam hajgjuhë 16 ko, edhe është shumë e dhimshme, 16 vjesë më nësh mua të vetëm pa fëmi, pa asë i përkraje, kamo televizorë, sobën, i kamo këta që i ke pas punë nga shpjenë sëranë, i ka shqitë për co bukër për shkurë. Nësa jo, rikëthet ti derën e këtë hapur, ti do t'jetosh me të. Derën e kam të hapur, se s'ma mbilë do t'ajo mundenë, se së... Jo, ti derën e këtë hapur nësa jo do të rikëthet, ti e pranon t'jetosh sërishtë bashkë me të. Apo i ke dhe në fund gjithë shkaje? Jo, si kam dhe në fund, se kam gjithë ka shpion. A ka ikur vetë? E, ka ikur vetë, si kam dhe nga shpion. Po dy djemë vetë, qëfar ditë ose? Kjo është mi pritur, me gjithë familë është mi pritur kë shpion, ka ndërë hapë. Edhe unë do, po nëjë akoma më shumë që do hapë, akoma dëshurime e akoma më të madhe për këto, dhe do hapë, akoma se jam babë e dy fëmijëve, edhe unë përvasisë se qarë bëhë me këtë dvogli, unë kam djena që është imi, këpëta. Kur boti madhe a i do e kuptoj se babi ka duhe gjithë të dhimje. E qartë. Babi do e ka duhe gjithë të dhimje, se është dhimje për mua, këpëta. Që mos jetë në letrat mija ki. është dhimje për mua, këpëta. Ka duhe gjithë të dhimje për mua që të kemë një dikur shtekun hapë që të shkënë Amerikë. Nga martesa e parë, keni fëmi, Fatmir? Po. Sa keni? Dyçuna. Dyçuna. Keni kontakte me dyçuna nga martesa e parë? Jo, edhe ajo është bërë si kjo. Praktikisht sot, edhe me dy çuna nga martesa e parë, dhe me dy djem nga martesa e dytë duke kontakte. Me ditën e sot, me si dy fëmijët që janë të rritur, që jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës prej vitesh aty, por edhe djali që është i madh nga martesa e dytë, nga bashkëtesa e dytë, por edhe vetë Alida nëse është na ndjekur, të marri guximin pasaj ata fëmijë, nëse ai vërtet i ka sjellë jetë me ty, është detyruar që t'ju flasi për babain dhe t'ju japi të drejtën të flasi në telefon. Fatmir, unë të falenderoj që të pata mes ditën e sotme. Nëse do ketë reagime, unë do të kontaktoj dhe do jemi bashkë në kontakt. Ne nuk kam dhënë numrin e kontaktit asaj. Patjetër, e kemi numrin e saj të kontakt dhe i kemi bërë procedurat e para. Ajo, do jemi bashkë në kontakt për gjithçka. Çdo reagim unë do të njoftoj. Vetëm më lejo të kaloj në reklama dhe do flasim edhe pas kuintave bashkë për detajet e tjera. Mirë dashumiq, me historinë e Fatmir Sulit, ky 60 qari cili është në kërkim të dy fëmijëve nga martesa, më saktë nga bashkëtesa e dytë që ka humbur kontaktet përpara një viti, kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, ndjekim pak këshillat e biznesit, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë.
jemi rikthyer në pjesën e dytë të Dashumish dhe në këtë pjesë së dytë do të flasim për historinë e Edi Lekvukaj, një 43 vjeçar nga Velipoja që ka humbur kontaktet me familjen e tij nga Belgjika, pasi familja Lekvukaj për vitesh ishte zhvendosur nga Velipoja drejt Belgjikës dhe ai u largua mëngjesin e së dielës, ka qenë data 25 shtator 2005, u nis për në punë dhe u mbi zhvillon kontakti me familjen. Do të kemi material që kemi përgatitur për Edi Lekvukaj pasi e prezantova edhe në fillim të programit që kanë mbritur një informacion i rëndësishëm për 44 vjeçarin. Edi Lekvukaj rezulton ende i humbur për familjarët e tij. Një 25 vjeçara sa kohë ai punonte në Belgjikë ndërsa merrej me riparimin e pajisjeve elektroshtëpiake me një shtetas italian që quhet Giacomone. Ditën e 25 shtatorit të vitit 2005, Edi u nisi zakonisht në punë, por nuk u kthye më. Ma më thot, më qënë ure në nëmë thot se kam me shku në punë. Ishte dit e dijen. Mirë, ma më thoshe, quve të tonë, tha, ku janë i porat lete, ma më thot se më janë bon po lo. I thosh, nuk shtaj vishi baba jotë, se s'kishin gjonë da më deta, babi djallë. Mirë, thot se i loj i mramën. Mori paket në dohonit, qilësat, e shpis, me ato tesha, me gjupë vishnje, si kura në televizor, me gjupë vishnje, e me por gjinksa, doli shkoj, atë natë, me të ndrejte nuk e erdi, po thoshim hajtiri, ku shedi. Një ditë më pas, i pyetur nga familjarët, bashkëpuntori i Edit shtetas si italian Giacomone dha dëshmi kontradiktore. Së pari, se Edi nuk ishte paraqitur në punë atë ditë dhe më pas, se ishte larguar drejt Francës për të marrë 20.000 euro, ndërsa i kishte kërkuar edhe një motor. Në tentativë për të rënë në gjurmë të deteriut, familja nuk u lidh dot më as në telefon me Edin, pasi ai rezultoi i fikur. Kur na merri shok i vetë në telefon, thotë, ku e Edi thotë si nuk më përgjigjet? I thashë në punë. I bijem telefonit, telefonit më. I bijem telefonit më. Tre ditë më pas, për habin e tyre më në fund zilja binte, por nuk u përgjigj askush. Një javë pas zhdukje se Edit vëllait të Albanit, i kishin ardhur disa telefonata nga një numër kabine, ndërsa nuk u mësua se cili ishte personi që e telefonoi atë mbi 3-4 herë. Një muaj pas zhdukje se Edit, familjarët bën denoncim në policinë belge. E ka kërku policia kriminale, bol, edhe në ka ndalën për fonim, nësë kena gjithë gjohë, viktim, shtetin belë nuk ashtë, mëse kërkoni, ashtë i malë, po jetë neve. E kuptoj, ka qenë bitet në ditë vjetë, por në Belgjikë nuk këndove, që do... Që të letë kuptoj që a i kishte dalë nga Belgjika. Ja, ka dalë nga Belgjika. Befas vjen një telefonat me prefiks nga Franca. Telefonin e hapë motra e Edit dhe dëgjon vetëm këto fjalë. Kini kujdes nga Giacomone. Familja Lekvukaj nga Velipoja e Shkodrës emigroi drejt Belgjikës që në vitin 1999. Të regjistruar si Kosovar, ata u vendosën në Bruxelles ndërsa u paisën me leje qëndrimi nga shteti belg. Për t'i shpëtuar problemeve që kishte me policinë, Edi u regjistrua me një tjetër identitet në Bruxelles, duke ndryshuar madje edhe muajin e lindjes. Pistat e kërkimit për Edi Lekvukaj, sot 43 vjeç, janë zhvendosur shpeshherë nga Belgjika drejt Francës dhe anasjelltas, me dëshmi dhe informacionet ndryshme, por që edhe sot pas 18 vitesh nuk kanë rezultuar shteruese për të rënë në gjurmët e djalit nga Velipoja. Kështu ka humbur çdo lloj kontakti Edi Lekvukaj dashurmiq me familjen e tij në Belgjik, ku familjarët gjithnjë kanë dyshuar tek pronari i tij, pikërisht te Giacomone, një shtetas italian i cili jetonte edhe ai në Belgjik, aty ku punonte Edi Lekvukaj. Ata kanë dyshuar se ai ndoshta mund të ketë gisht në zhdukin e tij, por ky i fundit ka deklaruar në atë kohë për familjen se Edi ishte paraqitur mëngjesin e 25 shtatorit të vitit 2005 në punë, ku kishte marrë leje tek pronari, pasi ishte shprehur se do të nisej drejt Francës me motorin që i kishte marrë borxh po të pronari. Kjo ka qenë deklarata e pronarit me emrin Giacomone, pikërisht jo vetëm tek familja Edi Lekvukaj, por edhe në polici. Po prej asaj dite nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e të riu, sepse në atë kohë Edi Lekvukaj ka qenë vetëm 25 vjeç dhe nëse sot të shëndoshe mirë i bie të jetë plot 43 vjeç. Vetëm për para pak ditëve kur ne e kemi trajtuar historinë e Edi Lekvukaj dhe kemi qenë në lidhje telefonike edhe me familjarët e tij, kam mbritur
arritur një informacion dashumish, një zonjë cila pretendon se jeton në zonën e Francës dhe ka takuar një person së bashku me bashortin e saj, një person të gjashëm me Edi Lekvukaj, një dëshmi që unë dua ta dëgjojmë në këtë momente. Unë e kam një quhe të vllanave që kishte kënë të Pasha në Metz. Unë e kam familjen që jetën në Metz. Edhe që jetën afër Pashës. Unë vetë për veti personalisht kam kënë disa herë të Pasha. Ose unë e një fëmijë atë vend. Edhe kam që njërës më interesu. Mu më kanë njësë një foto që në gjason edhe që sëjtë njërësit. Edhe burë jem bile personalisht më tha që këtë jali është veli pajak. Edhe gjithë mund tha ko fillu tha pinë tha në kore tha. Edhe gjithë mund tha kur i flet tha për familjen tha. Ja njësë dhe shonë. Foton nuk ja po ati personalisht, o e ma kanë motë Facebooku ti që e ka në shu. Emrin e ka në shu, edhe mi emrin e ka, ka ti pashtë e ka në shu dhe kema. Po kur e ka pyetur burri jot për emrin, qëfar i ka thënë ai? Edi? Ja, i ka thënë që është veli po jak, dhe më thënë ka shumë që anë që në gjësojt me te i ka thënë që është veli po i Shkodres. Nuk kontakte me familjen, i ka thënë i kam dy botra në Itali. Dhe me thonë, në gjason pak me historinë e ti, por se ka lënë emrin Edi. Po, në ndoshta edhe nga që janë shumë shqiptarë aty, se ka shumë shqiptarë aty në Metz. Ne urojmë që kjo informacion nga kjo emigrante, e cila u lidh me redaksinë e emisionit Pajgjurmë dhe pretendon se një person të ngjashëm Edi Lekvukaj ose bashku me bashkëshortin e ka takuar në Metz, pikërisht në Francë, aty ku kanë ardhur dhe informacione për Edi Lekvukaj. Zonja tregon se personi nuk ka kontakte me familjen, prej vitesh jeton në këtë zonë, është përdorues i alkoolit dhe sa herë që e pyesin për familjen qan, ka treguar se nuk ka kontakte me familjen dhe është nga zona e Shkodrës. Në më saktë nga Velipoja, por nuk e thrasin me emrin Edi, a imba një tjetër emër. Ende nuk kemi të sigurt nëse kemi të bëj me Edi Lekvukaj apo me një shqiptar tjetër, ndërkohë që zonja dona mundsoj edhe disa foto, ajna ka treguar se ka disa foto të personin në fjalë, foto të cilat ne do t'i disponojmë në ditët në vijim për t'ja kaluar familjarët dhe për të bërë verifikime. Unë uroj dhe shpresoj që t'i jetë Edi Lekvukaj, ndërkohë që regjia më ndihmon me fotot që familja na ka vënë dispozicion, Edi Lekvukaj dashumish, që i ri emigroi me familjen e tij drejt Belgjikës. Ai humbi çdo lloj kontakti me familjen në datën 25 shtator përpara 18 viteve nga Belgjika. Ka qenë vetëm 25 vjetë që riu nga Velipoja kur u largua, duke mos lënë asnjë adresë dhe familja sot nuk ka një informacion çfarë mund të ndodhur me fatin e tij. Nëse ju keni informacion, e keni parë diku dhe pse dyshohet se Edi Lekvukaj edhe sipas pronarit të tij do të nisej drejt Francës, edhe informacionet po vijnë nga Franca, por nëse vërtet ju keni informacion, qofdhe anonim mund të lidheni me studion e emisionit Pajgjurmë. Nga pasaporta Edi Lekvukaj do të kaloj tek Andi Lekaj dashumish, një 43 vjeçar nga Shkodra, i cili pasi prindrit u larguan nga ky jetë, jetonte i vetëm dhe është larguar nga banesa e tij në datën 26 shtator të vitit 2019, pikërisht nga zona Duda së Shkodrës dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Andi Lekaj. Ndjekim materialin që ka përgatitur redaksia, rikthehemi në studio për të pasur një lidhje live pikërisht me motrën e tij në qytetin e Shkodrës. Andi Lekaj, një banues në zonën Dudas të Shkodrës, u largua mbas ditën e datës 26 shtator të vitit 2019, duke humbur çdo kontakt me të afërmit e tij. Me vete ka marrë vetëm kartën e identitetit dhe një aparat celulari, por ai deli fikur që prej ditës kur ai humbi çdo kontakt. Andi u largua me biçikletën e tij, e cila që nga ajo kohë rezulton e zhdukur bashkë me të. Ai nuk njoftoi askënd kur u largua, sipas informacioneve të marra, një ditë para se të zhdukej, Andin e kanë parë në Shirok. Ndërsa ditën tjetër që është larguar, e kanë parë në Oblik, rrugës për në pikën kufitare të Muriqanit. Familjarët kanë bërë me njëherë denoncim në polici, por shtetasi Andi Lekaj, si pas sistemi TIMS, nuk rezulton të ketë kaluar kufirin, por ngrihen dyshime se ai mund të ketë kaluar kufirin në mënyrë ilegale duke i shpëtuar policisë. Si fizik është i gjatë 1.70, me flokë kaçurela, të zeza dhe me trup të dobët. Kjo është era e parë që Andi largohet nga shtëpia në këtë mënyrë, pa lënë asnjë gjurmë. Familjarët të cilit po jetojnë me shpresën dhe me zëmë të ngrirë se mos dita ditës do të marrin ndonjë lajm, i mirë apo i keq qoftë ai.
Jo, është historia Andi Leka e dashurmiqit, cili mori bicikletën mëngjesin e 26 shtatorit të vitit 2019, u largua nga banesa e tij dhe nuk u kthye më. E motra e tij Majlinda Biçaku, e cila jeton shumë afër me të vllajt, shkon në banesë, gjen kyçu banesën dhe nuk e gjen të vllajt, ku bën denoncimin në polici, por prej asaj dite nuk dije se çfarë mund të ndodhur me fatin e tij. Një histori që është trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë. Në këtë momente do shkojmë në një lidhje direkte në qytetin e Shkodrës, është Majlinda Biçaku, pikërisht motra e Andi Lekaj që është duke më pritur. Majlinda, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe në këtë momente isha duke prezantuar pikërisht të dhënat dhe historinë e vllajt tuaj Andi Lekaj, ku prej 26 shtatorit të vitit 2019 nuk keni asnjë kontakt. Ashtu është, asnjë nuk keni asnjë joptim, asnjë gjë. Nuk e di kohët e fundit nëse gjatë kërkimeve që keni bërë apo edhe nga vetë policia e qytetit të Shkodrës të keni marrë ndonjë lajm, ndonjë informacion. Jo, asnjë lajm, asnjë informacion. Ne jemi munduar që nëpërmjet studios e emisionit pa gjurmë vazhdimisht ta japim pasaportën e Andi Lekaj. Kanë mbritur informacione që janë verifikuar dhe skemi të bëjmë Andi Lekaj dhe jemi kthyer sërish në pikën 0. Ndaj mesditën e sotme po e sillim sërish e dashur Majlind në fokus historinë e vllajt tuaj, i cili pas vdekjes së nënës dhe babait jetonte i vetëm. Ai bënte një jetë të rregullt, ato që ju keni treguar. Por dua të pyes, a ke ndonjë dyshim si motor? Në një dyshim se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e tij, duke njohur mirë karakterin e vllajt? Nuk kam asnjë dyshim, nuk kam se ai s'ka pas as shoqëri, as... Dhe më thonë, ka ke njëri që ka vetëm ka dalë, nuk ka pas kontakt shumë me njerëzit. Nuk ka patur kontakte me njerëz, por kishte ai ndonjë motiv të largohej në këtë lloj forme? Ai ka dalë, edhe nuk ka kthyer më. Tashi ka dalë, me ble, nuk e di veç, ai ka dalë për shpijet, edhe nuk ka këthi ma. Po ka dalë një, si mi pa thirë dikush, se gjdo gja kishte lanë, në më thonë, dyrë të talat hapë, në si mi thirë dikush. Pra e qartë, pra mënyrën, se si a i ka lënë drita të shpiz në ezur, portën hapur, të je përshtypje, ndyshon ju se dikush e ka thëritur dhe a i ka dalë nga shtëpia. Shtëpia e ti private në, zonën Dudas të Shkodrës. Pa, pa. Unë uroj dhe shpresoj mos ke ndodhur asgjë keqe me fatin e Andi Lekaj, vllajt tuaj. Regjia edhe një herë më japi pasaportën televizive aty ku janë dhe të dhënat e tij për të bërë thirrje në këtë transmetim live të gjithë teleshikuesve të Report TV dhe sidomos qytetit të Shkodrës, ata që mund ta kenë njohur Andi Lekajin, ata që dinë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e Andi Lekaj, janë të lutur të lidhen me studion e emisionit pa gjurm. Andi Lekaj dashurmiq është 43 vjeç, ka humbur zhollë kontakti me familjen në datën 20 e 6 shtator të vitit 2019. Prej kësaj dite nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse ju keni informacion, mos hezitoni, unë vazhdimisht i jap kontaktet tona. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. E dashur Majlinda, ne të dyja shpesh nga kjo studio përcjellim mesazhe duke bërë thirrje gjithë qytetarëve, ata të cilët mund të na ndihmojnë me informacione. Informacione brenda territorit të Shqipërisë kanë mbritur shumë, na kanë çuar në shumë qytete, si në Berat, në Fier, këtu në kryeqytet, në Tiranë, janë verifikuar, kemi arritur të gjejmë ata njerëz që bënin jetën e një ndacaku, sepse gjithë një dyshoj se mund të ishte Andi Lekaj, por nuk është vllai juaj. I vetmi informacion që ka ardhur dhe ende nuk është verifikuar nga ana jon, bëhet fjalë për një ishull në Greqi. Dikush na ka telefonuar dhe na ka treguar që Andi Lekaj ka përfunduar në Greqi dhe ndodhet në një ishull aty ku ai punon. Një informacion që ne ende se kemi verifikuar, po bëjmë të pamundrën për të bërë verifikime dhe me shpresën që të jetë lajmi i vërtetë dhe ne të arrim në gjurmët e Andi Lekaj. Nëse ai është shëndoshë mirë, por nuk i dim arsyet pse nuk kontakton me ju. Çfarë do i thoshe nga studio televizive e pa gjurmit? Unë do t'i thomë, në qovë se ti je atje ku je, je mirë, vete da telefona, një telefonat do la që jam mirë, i kaq. Ta urej me zemër. Ka di që ash dikun, Por me thënë drejten, as më shkot me anja që ash në Greqi, ata janë mund jetë dhe i fjallë, mund jetë dhe dikush me hunë gjurë. Po, mund të... Ndodh që njerëzit edhe mund të ngatërohen, por gjithnjë ata bazohen nga fotot që ne
prezantojmë këtu në ekranin Report TV, të dhënat që japim dhe historinë që ju deklaroni. Unuroj Majlinda, uroj që ai lajm tjetë i vërtetë dhe uroj të zbarët e vërteta e vllajt tuaj. Të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Allon, ju faleminderit që për emisionin. Faleminderit Majlinda. Faleminderit qytetarëve që kush ta jo Finlandin, ju lutem na njoftoj. Vetëm një telefonat qoftë edhe anonim. Ta dim pakten, se babahet 4 vjetë që s'kena marrë asë një lajme, nuk dina asë një gjasi ditën e parë. Dhe nuk janë pak, janë 4 vite. I humi që ashtë shumë misterve të thanë. Nuk, nuk dina se kuj mi avu, se kuj mi avu, dhe pa thanë gjishtin, se mund dyshojmë në është anë disa dhane, por njëri unë nuk ashtë i sigur të dhe nuk mund të flasin. E qartë. Asë agromenë, se e thujnë. Uroj të zbarët e vërteta, të përshëndes e dashur Majlinda. Edhe gjithmonë kur ne të dashumisht trajtojmë historira, ku flasim për njerëz, flasim për të rinj nga vende të ndryshme të Shqipërisë që denoncohen në studion e emisionit Pagjurm si të humbur nga familjarët, urojmë të gjithë që të jenë shëndoshë mirë, të jenë gjallë, sepse edhe kërkimet që ne bëjmë hasemi me shumë vështirësi, por gjithnjë lutemi që në momentin që nisim investigimin për një person, urojmë që të arrijmë në gjurmët e tij dhe ta gjejmë shëndoshë mirë dhe uroj që ditën e sotme të dyja pasaporta televizive që un paraqita pikërisht si i riu nga Velipoja që humbi në Belgjik, por dhe Andi Lek Vukaj nga Shkodra, ti jenë shëndoshe mirë dhe familjarët të dëgjojnë sa më shpejt zërin. Kemi ardhur në fund, takojmë bashkë nesër live ora 16. Mirupafshim.